Unë si grua muslimane, më lejo që të bëj tatuazh në krahun tim dy emrat e çunave të mi. Jo, se të mallkon Zoti po ta bësh një gjë të tillë. Emrat e çunave, emrat e gocave, emrin e mamit, emrin e babit, s'ka lidhje. Ky akt, bërja e tatuazhit ose tatos, është mallkim. Mallkim. E ka mallkuar Zoti atë që e bën, atë që i bëhet tatuazhi. S'lozet me mallkimin emrat e kalamajve. S'ka lidhje. Kalamajt i ruajt Zoti, u thon shnet i imi u zoft në Islam. S'ka lidhje pse duhet me i bot tatuazh. I lejohet femrës të bëjë tato me këna. Absolutisht i lejohet. Sepse kënaja është diçka, po jo emra njerëzish, as fytyra kafshës. Lule, të zbukuroj duart, të lyjë thojt, të lyjë komët, të lyjë thojt e komës, të lyjë thojt e durve. Ska nevoj femra muslimani me bo këto, që qënë këto thojnët. Futin këna të zezë, dhe mashallah. As haram jo, abdesin regull, namazin regull, selam aleikum, aleikum selam.